Mbrojtja gjithëpërfshirëse është koncepti i ri në të cilin është duke punuar Ministria e Mbrojtjes së Kosovës. Ajo është ende në fazën e hartimit, por përbën prioritet kryesor për këtë ministri. Analisti nga Kosova Ylli Hoxha tha në një intervistë televizive se Rusia kërkon të sulmojë në Ballkan përmes Serbisë, ndaj Kosova dhe Shqipëria nuk duhet të humbin kohë për të armatosur. Sipas tij, ky ishte edhe paralajmërimi që bëri në Tiranë 3 ditë më parë presidenti i Ukrainës, i cili kërkoi mobilizim të madhështarak të rajonit për të qenë të përgatitur për një sfidë të mundshme. Që nga Banjska e trupat e NATO-s në Kosovë janë katërfishuar që tregon për riskun potencial që Serbia, duke qenë vazhdimësi e politikës së Putinit në Ballkan, të hapë një konflikt me Kosovën. Është mirë që Kosova filloi përgatitjet e veta dhe të njëjtën gjë duhet ta bëjë dhe Shqipëria. Vetë Zelenski paralajmëroi mundësinë e një plani të real të Rusisë për të nisur konflikt në Ballkan, duke apeluar për mobilizim shumë të madh në Ballkan për të përgatitur për një sfidë shumë të madhe që mund të na paraqitet, potencialisti Hoxha.